Sot në Davos të Zvicrës fillon punimet forumi për vitshëm ekonomik botror, i cili do të zgjas deri më 19 janar, në të cilin do të marrin pjesë kryeministri i Kosovës, Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë, Aleksandar Vuçiç. Ky forum do të mirëpres mbi 100 qeveri, të gjitha organizatat kryesore ndërkombëtare, 1000 partner të forumit, si dhe drejtues të shoqërisë civile, ekspert përfaqësues të rinj, sipërmarrës social dhe media. Ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak pritet të takojë ndarës kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vuçiç. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano, duke konfirmuar këto takime, sqaroi se megjithatë nuk pritet të ketë takim trepalësh. Sidoqoftë, pjesëmarrja e të gjithëve në këtë forum nga analistët në Prishtinë shikohet si mundësi e mirë që do të shfrytëzohet nga ndërmjetësuesi i BE-s për rikthim të palëve në tryezën e bisedimeve. Takimi i fundit Kurti-Vuçiç në kuadër të dialogut është mbajtur në shtator të vitit kaluar, që pati përfunduar pa rezultat.